Zë të rastrit, ju jeni kryetar I përfaqësues në fakt I shoqatës veteranëve të QK-s për Amerikë. Me çfarë aktivitete mirë sot kjo shoqatë? Faktikisht I organizatës, jo I shoqatës, sepse organizata e veteranëve të luftës është nivel, është kategori kushtetuese në shtetin e Kosovës. Përvatsoj I organizatën në aktivitetet komunitetit këtu, në bajtin kontakte me organizatat e veteranëve të Amerikës, sidomos me rastet festave kombëtare, me rastin e ceremonive ndryshme, edhe ditës veteranëve të Amerikës, po edhe ditës veteranëve 31 dhjetorit, ditës veteranëve për Tuçekës. Mbajmë kontakte me ta, shkembejmë letra urimi, mbajmë aktivitet në kuadrët komunitetit këtu për rastet e ditës flamurit, për rastet e epopesti asharajve, edhe rastet në gjajshme. Komunitetet shqiptar në Amerikë, sa e kujton e ndë, sa është e lidhur me atë që ndodhe para 20 viteve me luftën e UÇK-s? Komuniteti shqiptar I Amerikës, zdi sa kam të drejt me folë për krejt historinë e këti komunitetit, sepse ka një histori të jashtëzakonshëm për ndim jo vetëm kohën e luftës, po edhe para luftës, edhe me dekada, ka aktivist shumë dallum që kanë bërë të pamundshmen për lirinë jo vetëm të Kosovës, por të gjitha trojeve shqiptare. Aktivist e klubit I Sufgërvalla, aktivist nga Detroiti, nga Chicago, nga New Jersey, nga Vegasi. Do thotë ka një aktivitet me dekade në përkraje trojeve shqiptare, jo vetëm të Kosovës. Sa I përket luftës, kam qenë pjesën e organizimit pasi që kam shku nga Amerika në luftë në prillë 98-ës. Janë majtë tubime, kanë ledhë fonde, kanë qu edhe material për që kënë pa dasht të shprehem tash konkretisht qka, po thjesht matori u që kësë konsideroj që ka qenë mërgata shqiptare në Amerikë. Si u thuat nga Amerika për Kosovë dhe për kjo bashkëngjitë për QK-s? Fillimisht në 97-ën, kam marrë në Amerikë në nëntorë, s'kam pas dhe do të 4-5 muaj vetëm këtu në Amerikë para se me këtuj për luftë, kam kontaktu Fluturim Rizvanin, kam kontaktu gjatë vizitës Gjavit Halitit edhe të Azem Syls, ish komandantit për gjithëshem të QK-s, kanë qenë në Amerikë edhe I kam kontaktu Pas ati takimi kem majt një tubim në Brooklyn, edhe nga aty I kam bu kontaktet me Fluturim Rizvanin, me vllaznit Binaka I Vetonin edhe Agronin, që jetoj New Jersey, edhe aty ka fillu faktikisht një aktivitet pak ma I theksum, edhe pas 4 muajve unë kërkova që të shkoje në luft, në luft kam shku me Muharrem Dovolanin, Faktikisht kam udhëtu për Tiranë prej New Yorkut. Në Tiranë jam taku me Nasim Aradinin edhe kem kalu kufirin edhe jem hi, si kur gjithë ushtar tjerë. Jam stacionu fillimisht në Gëllaxhan, prej Gëllaxhanit në mas një kohë jam stacionu në me shërbime në Restovic, një fshat Deçanit. Me urdhër të komandantit zonës Ramush Aradinit kam shkuen në Vaksh, në rajonin e Rekës të Keqe, Në ofenzivin e Korrikut dhe fillim gushtit, në Dugazhinu në kam shku në Unik, për sëri me kërkes të komandant, në urdër të komandantit të zonës. Aty kam shërbyu në spitalin ushtarak, kam pas rastin e veçan, derin të njof, Bekim Berishin, Aben, Eltonin edhe Përmetin, Elton Zherken, Përmet Vullin, Bashkim Lekun, gjithë që jonë herojt Kosovës, sot Bedri Shalen, edhe me 10 gusht 98-ës, Ran, Abeja, Bekim Berisha, një luftetar që shteti kroate ka majtë flamurin gjysëm shtiz, ka shpal ditë zije për rasin për vdekjen e Abes, një luftetar I për masav të pak rasushme. A ju kujtohet po ban 20 vite te për që ka përfundu lufta? A ju kujtohet cili ishte momenti më I vështirë për ju në luftë? Momenti ma I fështirë, lufta ka dhe të mirat e veta dhe momentet gazmore, po I ka dhe momentet e fështira. Momenti ma I fështirë, unë e konsideroj për mu ka qenë kur është ra Bekim Berisha Abeja. Se nuk ishte asë një mundësi më ndimu
jo përmëndoj në spital, se pasi që e pru nga fronti, a i s'ka jetu vetëm 15 minuta, 15-20 minuta, edhe është durët mi ka e pëshpirë, ka kalun për jetësi, edhe momenti ma i fështirë është kur amaneti ti ka qenë që të mësë lëshoni ju nikun, dhe na për hirtë popullësit civile që këshim aty me 10 mija popullësit civile, mas 2 dite që, që ka ra beja, jem detyru që me lëshu ju nikun dhe kem kalu për Shqipëri, po jo në kuptimin e largimit, po vetëm të rirë shtimit dhe përsëri jemi kyqen në kufi Shqipëris për me hyen në Kosovë. Qëka e bandë të dveçantë luftën e Abejës? Luftën e Abejës e bandë të dveçantë strategjia e ti, ka që një strateg që generalet kroatë në misionin e Abejës, në misionin dokumentar për Abejën e thonë me Ante Bubek, Ante Gotovina, dhe Rahim Ademi, general që kanë marrë pjesë në luftën e Kroacisë, ka kriju patentat veçanta që sot i ke edhe në muzeumin e Kosovës të mjetet e luftës, muzeumi për Uçekenë që është sektori, ka kriju patentat veçanta për mina, për mina hedhsa, për mina kundër tankav, edhe ka qenë një shumë i afërt në ushtarë. E di kur unë njënat për ramjës të Abejës, unë kam qenë me Abejën në shpitë Skëndërshales, kemi të shku për me pikafe, pas një beteje që kesh bo Abeja me Bedriun, dhe po du të rrithë kësoj këta dhe të potencoj që kanga e Lërshat Qirit që e thot si mbyllësyt në lullje trimnis pa e që unë jetë tankë në Drenicë, është shumë e vërtetë, se në lumin e Renik, a ditë Bedrej Shala dhe Bekim Berisha e kanë sulmu një tankë, edhe kam bet tanku aty, Bedria me vrullin e ti, ka desh më shku me mërë tanku, po tanku ka qeni prisht, se e kanë sulmu këta, kanë bo eliminim të forcave aty, edhe e veçanta vërë që ka qenë shumë i afër, si që thash, edhe ka qeni një ushtarak i pak krasë ushën.